çuna, bëni pak like edhe share. Veç like, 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 veç like. Greca, kush jeti me këtë trëndafilin me kaq shumë dashuri? Evelina MBRGKK TKLK MKLKL. Hy me ishin e Almës. Par, po të hy me karin tim, ta fus karin live. O, pas ke ardhër. I ke ra me pak me dorë, bro, për zotin sa i rashi herë para se me u zgju. Ja futa herit rame me dorë. Ja futa herit rame me dorë. Edhe thash të hy live. Bëra i dush, dola mora i kafe. Tash jam gati për live. Ti fus dhe i rame me dorë sa të mbyll live-in. I qitë rap mër burra, i ke ra me dorë, si ke ra me dorë. Nuk keni kap mat mër burr. Ignera, drejtë, më na qoni live-in, ju ka prolla, ne bia, varikarista. Nonën ti. A do Gres, luj me dënim o Gres. Qa dënimi e doni me lujt ju? Fut me gisht në pi. Qa me fut gishtin bith. A e fut dhe ti e në bi gishti ke fillu të ti? Po ta është luena interesi. Qa thore? Me 5000 pikë mjekë në gjek. Pash familje, a ke fillu dhe ti e në bi? Po ta është U, ki ka fillu. Luani ka zonë pa krizat në kape globale, ta është do. Qia, ro, me fut gishtin për i Luan, e? Edhe ti e ka proll? Unë e futi për një macë. Po me fut karin, sa do? Dy maca. O, qia, ro, qa është të nadhër? Hej! Ka filluar me i pëlqy dhe në bio, thënë. Hajde, si luj me dënime, çfarë dënime është Po luj? sa hyra burr, 3 sekonda kam që kam hap live-in. Jepni ja 2-3 minuta kohë e vi më mrapa. Sa Hajde, është? merr edhe ti një shok, edhe lujm dika dik. Unë kaprolli, Okej, bëni në i lojë sa ta thirr pak sheikun e këto. Mirë. hajde. Bëni pak like, o çuna, veç like, veç like, veç like, veç like, veç like, veç like. Greca e re me dorë. Ore, po pse bëni kështu se i qit rob, se keni rënë herë me dorë ju a ça? Ja qifsha rob të rrencit kush na ju si ka rënë herë me dorë. Ose me gisht, domethënë. Se ka ca nga ato që e keni kaqu dhe i bini kështu me gishta. Kurse mu çkredit duhet me i ra me dorë, në halli. Unë po, thot, sa i rash, thot, bosi, më rob shtëpie, po, a do bësh trading, po, vllai, do bëj, i bëra çfarë 7000. Hyra me 300 euro, çfarë bëra 7000. Ja lash Zios, mi çoj Zio 7000, vajti harxhoj vetën, budalli. Ku është Aleksi? Është live? Është live Aleksi? Ma thirrni pak ikun e Durrësit. Ma thirrni pak ikun e Durrësit. O Grec, pranoje ftesën në shnap, pranoje ftesën në grap. Ua që keni kara ju mër çuna apo bëni vetë i shifsha robt. O vlla, në snap të pranojmë në i pjellë, ja ta pranova ty or burr, ha, ta pranova. Qa do bëj unë me ty snap? Qa do bëj snapun me ty? Ma thuj, qa do bëj unë me ty në Snapchat, ja ta pra... O, dorë visha! O, dorë, a di qa bëra që parë? Bëra me 300 euro, 7000 euro, vajtë Aleksi i harxhoj. Mi dha lekët, unë jam rregull, i mora të mijat, 6000. Po pse vajti la, burr, mrena, se Aleksi los, kështu vllai, do me bë për 10 minuta 200.000 euro, 500.000. E i bën ai se është budall. Po tamam, unë hyra me 300 euro nga Korça, hyra dje në darkë. Jo, mëngjes, në orën 9 mëngjesi me 300 euro, deri kur erdha sot në Tiranë në orën 6, kështu kisha bë 6000 euro. Pse boje si interesant te hoteli. Ha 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 ha. ha. Te kush hotel bëja si interesant unë për shembull? Te kush hotel bëja si interesant? O Greca, do vish në Athinë? Po, do vi me kismet javën tjetër. Po tash ja, menoni ju kështu se në Selanik. Kush është hotel në Selanik? Ah, po tashi, ça je, kush je ti hera? Je në i çuna, je në i gocë aty? Në Selanik, thot, që në... Ah, pas keni pa, pse ju jeni ato të shkollës në Selanik? A jeni ato që ishin me atë autobusin? Që na the pse jeni bë si n'dasëm, po ashtu ishit vesh mër burr, kishit ikë në ekskursion me shkollën, ishit vesh gjithë me kostuma, kështu me kollare, me ishit bë si zotri, si zonju. Tashi me ju sha kot, si ju shaj dot. Ishit bë kishit qef me ju pa, si zogj lumtur. E unë mendova se keni ardhur për feje, thash mos po fejoni në i në i shoqe, në i shoka, në i gjë. Shija rëp. E di ça më tha njëri, pra aty tregoj sekret. Aty o tregoj sekret. Pash familje po ju rrejta, një nga ato çunat e juj, një nga ato çunat e juj, e di ça më tha. I thash, a ka një gocë të mirë aty, thash. Jo, re, hë, tregoje. O user, ti që po thu tregoje, a je çun a je gocë, se ta tregoj unë sekretin ty se ça kanë thënë ato të shkollës juj për ju. A je çun a je gocë? O, do të shi rop, mos më thuj hy name ti vjerë, kar, hy ome, hy ome, gocë për zotin, gjo tash ti user me që je gocë. Ishin një dy, o çuna, na bëni halal, po. ju tregojnë se kështu jeni, ju edhe thoni pse s'ka shoqëri, ja, ju a them unë pse s'ka shoqëri. Tash i iki unë në Selanik. Edhe ndaloj me një tash unë ika për i punë tjetër, ndaloj rastësisht. Apo mos e ku më çoi Zoti me një hotel, kishte vetëm shqiptar. Kishte shumë shqiptar, po ishte i autobus, unë isha në orën 2 e gjysë natës, autobus me targa të la interneti, o të shifsha rop me internet rop shim. A kam internet tashi? A kam tashi internet? Okej. Ngjo tashi. Ça ndodh? Shkoj unë shoh i autobus atje, i thash këtij mafjes, y, paska shqiptar këtu, i thash. Del një çun atje lart në orën 2 gjysë, o Greca, tha, po ti këtu, thash, po erdha kot se më zuri rruga, unë isha tu ik për Selanik. Ndalova me i fshat aty ishte ora 2 2 e gjysë, i thash këtij mafjes. A rrim këtu, i thash, po rrim, tha. Shkoj te hotel aty, unë tash te ky hoteli ishin një autobus me shqiptar, këto nxënësit e shkollave ishin kështu për make-up, për berbera, ça bënin. Okej, zgjohem nesër unë, nesër me masdite më duket i shoh. E dalin këto aty ishin gjithë tu dalë aty kështu të veshur, të majtur, me këmisha, me kollare. Ke parasysh këto çunat kur ikin në ekskursion ose këto gocat që vishen me fustane të lyme, të thush ti qira, po thash unë kush po martohet, tash a jeni për dasëm a ça? Jo, tha jena në shkollë. E mirë, dalum poshtë, vinja 4-5 çuna tu bë muhabet, po rria, iki pastaj më mrapa, marr makinën, shkoj larg ande hy live, vinja dy çuna. I thash unë, a ka goca por, a ka ndaj pjellë mirë, i thash. Por, e tha sa dush. E kam seriozisht, i thash, po. Thash, a janë goca të mira, gjithë kurva janë. Gjithë kurva janë. Ça thuj, thash, po. Thash, s'ka si gocë mirë, or, jo, tha me i shiro. Po ju rreta, vdekt familja për kokë të vllajt. Si është gjithë kurva, thash po, po në një e mirë do jetë aty. Or jo, tha. Thash aman mirë, kur dalim poshtë, thash do shoh ndonjë gocë. Tashi, mos t'ju rrej kot, e pash i gocë, po s'ja di. Okej, ja di emrin. E pash i gocë aty që më pëlqevi, që ishte shumë Mu duk shumë gocë e mirë. Tash ja mund të jetë më e keqe, më e mira, po e pash i gocë të bukur. E kishit një më të bukurën e shkollës aty e kishit. Por që kështu janë Mos më thoni bla interneti ere, si e ka emrin. Aha, tash si e ka emrin, ça të bëj si dashuru më para 1000 vetave të them emrin. Po emrin si a the se do me pa prap. Shkronja parë, aha. Se di, se di ça ka emrin. Edhe tashi ça ndodh? Më thojnë mu këta i ke gjithë kurva, po kishe tashi, mos me ju rrejt kot, mos me ju rrejt kot, mos me ju rrejt kot për zotin, gjynaf me i qa, ose menoja që ishin nga Shqipëria arë dreqët, qa me pa, këto çunat veç me i majt mirë, nuk e dini ju budallej që unë jam tip, ku të fus në sherr, ju do ma fushit mu, unë ja futa ju, pa i ke tha se janë gjithë kurva, tha gjithë, ja, unë jam, po, gjithë kurva, tha gjithë rëfshire, qa thuj, thash, gjitha kurva, s'ka në gocë mirë, por, thash, a kanë ardhë për qefi, thash, po qa për qefi, tha se qijen këte, Au, më dogji çik mu me thënë drejtën. Më dogji çik me thënë drejtën e nejse, nejta dhe i ditë me këto, unë prap me këto të shkollës u pash. Aty kështu nëpër shkollë edhe ika vullova. Po që du të them, ja pra pse nuk ekziston shoqëria. Ato me demek këtu me nuse i kanë shok këto çunat, këto çunat vinte u mu, thoj për ato gocat që këto janë kurva. E kalu kurvave. Nuk ka, i thash gocat mira, çat mira është më tha, "Ai, kanë ardhur me ushqi tha. Pash pa mira, ke qenë një thash. Po tha një, po ti i thash, unë tha kam një aty. Tha. Bravo i thash, po ato na prezantonin një gocë. Ha, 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 rrum qeshim. Hajde ta nxjerr karin vllai, prit ta çoj karin foto dhe qesh. Sa herë që edhe është një javë. 2 3 2 3, do me thënë, unë tashi për pordh, kështu e kena mundësi për momentin, shyqyr zotit, për pordh unë, për pordh, ça dreqin thash. Unë qethem, unë qethem, do berberi im, do berberi im, 280.000 lekë në muaj, berberi im. Më merr kështu një javë, në fillim të javës më merr 50.000 lekë, trajtim fytyre, lyrje mjekre, lyrje flokëshe kështu. Pastaj mbas 3 ditësh qethem prapë, unë bëj veç kështu në i scrub po bëra për fytyrën ose veç qethem dhe kështu mjekre. Pastaj vjen java prap, do me thënë e kam javën 50, edhe 20, 70, 4 javë 280.000 lekë, berber. Ma thirrni pak sheikun. Edhe kështu ti moj goca, ti që ishe këtu me userin që paske pa mu, po pse më the herë bëje si interesant për zotin, s'bëra ndonjë gjë, ça ju thashun ju? Ça doni me bëj ju që mos jemi interesant, a dal atje kështu si kur të më shihni live, dal si në TikTok, e, jam unë këtu. Si jena live atje, si jena në TikTok, jena jashtë TikToku, TikTok është në botën e vet, ne jena në botën tonë. Ore, ishte i gocë këtu, ishte i gocë këtu, që më ka pa atje te hoteli, kur kena qenë, është i gocë nga shkolla këtu, nga ju autobusit, që më ka pa, thot, pse bëje si interesant, ne këte ma thuj, thot, si e ka emrin ajo goca që ke pa ti atje që është e mire që ke qef. Për zoti, po unë do, nuk e them dot emrin. Po se kur për shembull, a do ishit çudit ju? Sa veta kam nga ju që keni qenë atje? Kam ndonjë çun e gocë të pash familjen, komentoni herë, çoni dorën. Të tregoj gjë, ju bëj pyetje. Nga e ke mafien aty është, po qihet me Rikën. A do ta them unë se unë isha, thuje vllai. A do e them unë se unë isha, thuje a do. E ti, ç'ne ti e Leandro? Unë, o Grec, o qethe, ke se ka futëm me ato që të talë, o Grec, o që... Hajde tash i komentoni sa veta ishin. Ku? Ja ti më janë ati dreq. S'më emri, ka ngel emri Abusit, si debil, duhet me nejtë edhe ca ditë edhe me, ne, pas nesër, 7 ditë. Po vlla, i lash dje 7000 euro mër burr, ja ku e kam llogarin zero se s'ju rrej shifsha rob. Ja ku e lash, po i lash 7000. Ha. Ku je ti, er, mashtrus? Gënjeshtar, ku je? Ja. Zero Er, euro. mashtrus. Ku i ke lekët? Ku janë lekët e mia? Ku janë lekët e mia, vlla? The 820.000 euro, ku janë lekët? A më the 820.000 euro, vlla? Ku janë lekët? Pa një sekond. Ej, më shkruaj njëri kush është më i shpejti, më i shpejti mundshëm, taksi, faqe, se di ça jeni, duhet i porosi Fredo Express ta paguaj për 10 Fredo, veç çojeni diku. Kush është në një këtu? Kush? Okej. O, jo, vllai, gjë tash. A të thash unë, do të ndihmoj unë? Ti marrim gjërat me radhë, se ju dilni, pra dhe ka mira leksi që më thot mos du me u marrë me njerëz se të quajnë mashtrues, se të quajnë kështu. A të thash unë llafin që do t'i mbledh 800.000 euro? Po ku janë lekët, o vlla? U bë dy javë, ku janë lekët? A do foli me radhë? A Po më the ku jam janë? smuj, i thash, po që e smu kam i shok direkt, po e mori veshi e smu të hap GoFund. Tashi, a i lam që do hapësh ti GoFundin, vllai, do shkosh të hapësh GoFundin, do më çosh dhënat? S'di unë më hap GoFund, o shoku. Po çfarë do të tashi, do të hap GoFundin, mbledh Po dhe atë ti do të mbledh thot për 24 orë 800.000 Po, euro. pra- Unë të prit. U shova mjes të, të prit të gëzu, thash me 820.000 euro, që jarë pësë po më presh me ikë punë. Po vlla, gjoj se ka tash. Sa ja mërziti që jarë. Ej, atë thash, hape GoFundMe dhe më the po? Po pra hape, hape ti mbledhim që ato lekë, valla. Ore, ti që e ke të mashtrum duket, o budall, të bëjnë gjithë rren, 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 se është i martum ky. E bën për show, ai e bën për Je, show. ti. leni, leni ato filma tani, ato lek, do t'i do t'i bësh ato lek ajo, ta di unë. Po ty që ka rregullu syri, të jeqim 200.000 euro. Jo më se se ka mirë, po qa. Nuk e ka mirë. Ku je aty ti? Ke shtëpia. O vlla. Por herë çuna rren me vërtet atë qa tash. Po ti ja the do më vi nusja këtu, atë erdhi nusja. Jo. Jo, Grec, aqë se jam të ikë, po ashtu shif, shif bëjnë një gjë, o plak. Po vlla, ke, a je smur, a ke ndonjë gjë, se po që je smur kam i shok Aleksin, po e mori vesh je smur të vjen vetë te spitali me dozë, ta GoFundMe direkt. Qa smuro, vlla, ti, a the të ti mbledhim, kaq Veç tjetë nga 200 euro e lartë smunja, jo smunja kështu vari kari 20 mishe, 30 mishe. Për mi fundi jam mblidhi, mblidhi gjysmë të paktën, 400.000 vari lek. Po vlla, hap GoFundMe o bisha, hap GoFundMe, më shot dhëna direkt 24 orë ke lekë të mbledhme. Po mirë, okay, ta hap unë të të bëj GoFundMe e të mbledhim. Ço në i video kështu në i stomak krisur në i gjë, në i stomaku që ke bë operacion në i gjë, kështu që ta nxjerrim aty. O, kam katër kalamaj dun me horë, vlla, s'ka nevojë me çu stomak. A, do për fëmijë ti, kështu për fëmijë. Po kalam, po kalamaj, a lam një për gjurin, për gjurin, për garazhin. Shiko vlla, Edhe i gë klas. Po që e për smunje, po që e ç'a do? I gë klas. Po ti the i gë klas, i garazht, për veglat. Ja, rob, qa thot, mër zot. Ej, se ma mësoj njëra i shprehje qa thot, mër zot. Gjo tash i këtu. O, bisha. Po që se ke hall familjar, se nuk jena kuptu. Ne Aleksi është kështu vllai. Shko në spital ti. Je smu me temperaturë. Po. Kam i shoka. Po e mori vesh ai të vjen direkt të spitalit, hap GoFundMe vet. Direkt. S'di gjë hiç ti. Është smu thot kur dalësh ti janë mbledh lek e para. Nëse ti ke hall familjar, je pa shtëpi, pa gru, Unë pa s'kam kalamaj, temperaturë. prit. vlla. Si do Po shkoj je pa- spital unë pa temperaturë? Do sekond. Po je pa shtëpi, pa gru, pa kalamaj, a ke halle, a s'ke buk tash për këto punë është semi. Po mori vesh që s'ke kalamaj, e s'ke fëmijë ta hapë, i nxjerr aty thot ndihmoni filanin GoFund. Është njeri semi semi. O vlla, unë un temperaturë nuk kam. Unë një garazh desha unë me për veglat, a kupton, e, e ne me bëne i lek për ata kalamaj. Po, Një i shtëpi garazh, se- tash ti do, o vlla, që të merremi vesh, ti s'ke shtëpi gjë, ti do i garazh për të Jo, punu s'kam se halli gjin. Do dhe i ke klas për me shku në punë. Po. Që ka pa qef ky qia, rob, do i ke klas. Po ti the o vlla se do të blej, do të blej i, i G klas. Dashka i gë klasër, dreqi, për me shku në punë. ore. Dashka i gë klas për me shku Jo, në G, punë. G, G klas, G klas me shku me çu kalamajt ke shkolla, o vlla. O, rob shtëpie. Duhet, duhet. O, ti, ik pra më hap dhënat, ik, më hap dhënat, më hap GoFundMe, mi ço dhënat nesër i ke të mbledhme. Deri 3-400 po, euro. po, si, po si kur ashtu kur të kem temperaturën, të shkoj spital, e ne i bëj Aha. të dyja dhe andej dhe këtej. Marrim Po dyja nga shkove, toka. o vlla, nuk ke nevojë me më thënë muti, po shkove spital, po pate temperaturë, se ku e merr vesh ai xio, se ku e merr vesh nuk e di, unë vjen direkt te spitali me dosje rrat, kur dalësh ti janë mbledh lek vllai. Ke marru punë. Po mirë, në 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 rregull kur të kem temperaturë Robi e të ka dyja. temperaturën 37. 37 e dy vija me pas tu hap GoFundMe. 400.000 euro, 300.000. Okej, bro. U, u bo, u bo. Kurse tash më thuj po për shtëpinë, a ke ndonjë preferencë, çfarë lloj shtëpie do, a do ndonjë shtëpi të Po i thjeshtë? shtëpi kështu i shtëpi, i shtëpi dy kaçe, por se kam katër kalamajër, s'na zën. Një thjesht do, i dy kaçe. Po. Ja. Ashka i shtëpi thjesht dy kaçe. E pjellë i sa mos jo. Je, jemi shumë vëlla, jemi katër vet. E dy ne gjashtë. Na duhet një dy kaçe. Po kështu, a do në i a do në i në i pishinë e gjë aty? Jo, jo, ti jetë shtëpi e thjeshtë, kështu, edhe me qenë pallat, s'prish punë. Kat parë, kat dytë, ose kat dytë, kat tre, s'prish punë. Do dy kate ti. Po, dy kate. Po mos do kështu, a do ta zgjedhësh vetë shtëpinë e vllai? Se ai të vjen, të vjen Aleksit e shtëpia, të pyet vetë thotë si ça shtëpie do. Mundesh dhe me zgjedh vetë, shkon nëpër vila, tu duket vilën, duk të ku dush ti. A ke ndonjë preferencë në qytet, a në shtet, a do në Shqipëri shtëpinë, a e do jashtë, a ku e do? Jo, këtu në Itali e do unë, vlla. E do Po t'jetë pallat nuk prish punë, vlla, nuk s'ka problem as për pishinë, as për gjë, e një garazh desha unë për veglat, se du të fus veglat, veglat e mia për punë. Po, po s'do në shtëpi në Dubai, se mund të ketë dhe gati në Dubai. ky. Jo, ma larg ande ça të bëj unë ande jo. po. O vlla, tashi, jo, një sekond, për zotin. Okej, mate pak ter temperaturën ta shohim tashi live që të besojnë robt që je smu. Që ke pak temperaturë. Jo tani s'kam unë, po kur të kem temperaturë të them unë. Po nuk ke, po pa të ti nuk ke, se di si të kupton ky direkt, ja thot. Duket, po duket që është çik i nxehtë. Nuk kam më burr. Po e thot vet ky duk. Afroje pak ballin. Po zio, shife. Afroje çik. Afro? Po rob thot zio që e ka keq thot, i dashkën 300.000 euro, thot 300 deri 320. 300 deri 320. E, i, i ko kesi, i ko. Po jam mërzit o ti dreqi që je të më shkrujt, se s'do kisha hy fare live. Po veç jam mërzit hyra. O vlla, ik të përqafoj edhe hajde të shkruaj. O, o Gres, po ç'a ç'a janë ato ato trade që i bon live o plak. Tra Ajo trade është si me ta shpjegu vlla, ja unë për shembull po ta shpjegoj kështu sot. Unë hyra në trade sot me 400 euro, në 8 mëngjesit, se ishim tu lujt live mbrëm. Kishim fut i bëm 5000. E prandaj e shko bixho ziu keq. Pa e lekët e mia ti ke hangër. E thu jo. A shikon? Ja shëve, si ti për të mbledh lek për shtëpi, për, për garazh dhe për kërklas për gjono. Gjo tashi. Hyra me 400 euro në trade, unë i bëra 7000 deri në drek, deri nga ora 6. Futet Aleksi 7000, Aleksi do me bë me 7000 500.000 vllai, thash mësu. Vajt mi i la. Me rob shpije. Vari leshtë për se ka perës tjetër, po. Po pasha Allah, një këtu do jeni live, nëse si bëjnë mrena natës me, me 2.000 euro, me 1.000 euro, 15.000 euro, 20.000 euro, ju kam borxh ça doni ju. Inshallah i Po, pa. Okej, po, po pyet kështu, a do thot në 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 biznes kështu për pllaka, në fabrikë, në gjë. Ha? Jo mirë se kam veglat krejt gjonat veti kam unë, po i garazh desha unë. Si e do garazhin? Po t'jetë 4 me 4, por s'prish punë. Bolla. Veç për veglat, po për makinë? Po. Makinën e le jashtë, s'prish punë. unë. Tashi, para se me ik, na thuj dhe i gjë të fundit, para se t'ikësh. Na i thuj pak këtu vllai gjitha fiks, fiks se ça do, fiks nise nga A-ja në Zh që ta kena si video dhe t'ja tregojmë. Mu më duhet, mu më Një sekondë se po më shkruan Aleksi. Bo, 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 thot që e ka keq, o zio, thot ky me na temperatura, thot që e ke keq vllai. Maro, hajde shpejt, maro shpejt që të hapim GoFundin për që je smur. Mu më duhet një shtëpi, një shtëpi për kalamajt, shtëpi e vogël, jo shumë e madhe, të jetë dy kaçe. Se jemi jemi 6 vet, 4 kalamaj, 2 ne 6. Okej. 6 veta. Dy kaçe shtëpia. Po, dy kaçe, të jetë e thjeshtë, nuk ka problem edhe në pallat, s'prish punë. Okej. Më duhet një një garazh për veglat, edhe një G klas që i kalamajt ke shkolla. E ka, po më shkrujnë o vllai, e kam një Urus, o ta do, po do në klasë të të Që A do Urus? Urus, Urus. Lamborghini Urus. Jo, jo, s'i jap dot asaj të, s'di unë ne. Nuk e do arë, jo, do G klas. Jo, jo. Okej, i G klas, do me thënë ish i vil thjesht deri 3-400 mijë euro, sa? Ma nuk shkon shumë më burr, nga 200-400, dy kate. Okej, i vilë thjesht deri 300-400 mijë euro, një G klas. Ça viti, ke ndonjë preferencë? 2025, 24, a ça? Po të jetë kështu i vjetër, po a ka dalë tani 2026? Jo. Po, mirë 2025-ës. Po e, me rob shtëpie pra duhet me nimu e zio. Pasha Allah, shikoj, nuk prish jef sketi, po s'pati 2026. Shkon shumë, sa shkojnë ata 450.000, 500.000, sa vjen. E, o çuna, me rob shtëpie, me rob shtëpie e shef, si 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 robi zoti, shif nuk nuk prish jef, po s'pa 2026 do të vari kari bie 2025. Ai që do, jo me pasport. A e shif njerë, me rob shpie. Vlla, unë jam i thjeshtë, bo, nuk du unë kështu gjëra. E shoh, një G klas, një shpi, 3-400 mijë euro, i G klas 300 mijë euro, kështu 350 mijë euro, sa shkon ky 2025-ës tjetër? Ga garazhin, G klasin, shpinë, Gar ka s'du gjë. Garazh, po kështu pishinë e gjë? Jo, jo, asnjë gjë, s'do pishinë se mbytem, s'di not. Okej, po sh... po kështu thot, a jep makinës vetë apo do ndonjë shofer në gjë, thot na puna syrit, nga që dem syri. Jo se jam ma mirë kështu. Po, po që sa ashtu, ku, ku mos t'i jap dot, e lej që aty në parkim. Ose Okej, do me thënë ti do 800.000 euro makinë, shtëpi edhe këto, garazh. Po për Po, smunje? 800.000 euro se i ble, i ble edhe vetëm. Ja shu, e ble vetë. Po për smunje? I do lek në dorë ti. Gofon, në dorë, lek ti e në pur, ama me, me kry këto halle e bursës. Okej, i do lek në dorë, po kështu për këtë punën e smunjes? Jo, s'jam smun, s'kam smunje. Por ti, ai thot këtë temperaturë, ti thu jam smuje, di ti tash, po, pra, e di po, ti tash, apo e di? Kur të vi temperatura, se tash po s'kam. Ti i bero. Tani nuk kam unë kur të vi temperatura. Po vlla, e di ti a je smu apo e di ky? Unë po them ky thotë je smu, ti thu jo. Ti shi si e zverdhë, po po që. Shi si e bedylli verdh. Po si a jam mirë tani unë po. Si si ora e di ti apo e di ky tash i qi unë po them thotë je smu, ti thu jo. Shi si e bedylli verdh, nuk shih. Po nuk kam gjërë burr. E do ti vllai. Ka ikë shik ngjyra se ku ku i ngjoj 800.000 euro unë mos e shit no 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 burr. E do ti vlla, i gofan, i gofan për smurje do kjo çuna shif sa keq është, 350 deri 500.000 euro. 800.000 euro që apet po, që mos i ngjyra mu. Po kështu thot, në i fabrik në gjë për këto, për pllakat, për mi, në gjë. Jo, jo, asnjë gjë tjetër, vetëm këto do. Veç kaq, 800.000 euro do ti. Kaq, kaq, boll. Okej, vllai, hap GoFundin, hape GoFundin, mi ço të dhënat nesër, ti themi Aleksi, dali aty se për 24 orë i ke lekë të mbledhme. Nëse nuk i mbledhin, dil na shaj, na bëj ça dush, na degjenero. Mu herë se ai s'ka faj. Më shaj, më degjenero për ditë nëse jo, ti mbledhin. Po pra, ti jetën ti mbledhin për 24 24 orë. 800.000 euro në këtu unë të kam borxh. Po dil hap GoFundin vlla, jo, mos do ta hapun GoFundin ty. Mirë, okay, do hap dhe do të them pra. Shpin. Po Alma, na e do apo do në nuse tjetër një që? Le që vjen Alma, po. Po, a bo kështu me bo dy? Me bo dy, po. Po, gjejta dhe nuse re, të martum, ta, ta japi shpi me gjithë nuse mrena. Nëse do, si dush ti. Jo, jo, le, le. O, o zio, he pak shpejt se i ra çerja fare. O vlla, ha se u bëre kese e çun 400.000 GoFundin, 500.000. Jo, jo, aty ma, 800.000 boll, se s'du mo. 800.000 do. Okej, okej, ik, vlla, ik. Ik, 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 ik. Hajde se në gjona po ashtu. Hajde, hajde. Hajde, çao, çao. O, sot ku mi mbledh mu gjithë rrotat e karit, mër burr. Ku mi bi mu gjithë rrotat e karit, o, zot. O, zot. O, zot. Ore, mos më thoni futu në Ome TV, futun këtu, futem, futem ku të më doj trapi mu. Unë të kem aq lek, thot s'punoj më. Po ju jeni budalle, ja unë i shkreti, punon nusja për mu. Shaka këtu. Punon nusja për mu, as punoj, as i gjë. Me i shira, pse kam rënë kështu në dashuri si rrot kafë, po ik, ç'a jam bë kështu unë po. E. Hallall, isha ti e bëre si burra, ti ishe shave, e bëre tamam si burra. Po po do futemi në trade. Ku është Zio? Ma thirrni pak Zio. Ma thirrni pak Zio, ma thirrni pak Aleksin. Ma thirrni pak Aleksin. Lekët e trade si merr, i merr në bankë, vëlla, direkt, në bankë i fut, në bankë i merr. A të rri çik Nomi TV, si thoni? A të rri? Si dole mrëm trade, ja erdhi ai, direkt sa gjoj ai. Hajde fut ai se s'ka të. Ta tregoj gjë Zio, prit pak. Po gec! I thojnë i lafja gec! Përshëndetje çdo burr si e qun veten burr. Përshëndes me këtë kongë. Ngjoje o Abu Greca. Se nesër, nesër jam Abu Zio. Ne, jam unë nesër e Zio, nesër kam me bë 15.000 euro, se sot mora Nesër jam vetëm. Abu Zio, pavarësisht se ka ik akaunti jot, ka ik jemi plotësi për Greca. Ma balla. Sa leke bë bash familje Masha Allah, unë qaq shumë sa të plasin këtë. Sher! Gjeja që të këngë, çuna dhe goca. Një sekondë çuna të tregoj gjë. E përshëndesim Tarzanin. Po Tarzan! O Sam, përshëndet Tarzani me që të këngë. O mafia! Je një përshëndetje në What? O mafia, ma ço pak atë videon e Aleksit me Klevion që është tu qesh, se me ke me lot, me lot. O, prisha e kam çu Zio. O t'jep shpirtin, o po dal! Po si s'tje zërë, mër pasha Allahun! Po jo lapër, mos shkym live, do na i kra! E një zitona, mot mas moti, pa djemri, por si la zoti. Kur se la kujtoj. Ai, krec! Ik, ik, ik! Ua që është po, krec? Ik, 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 ik! Ik 7 milion, 9 milion, 18 milion! What's up? Wow, wow, qif një rangjistë, qif një, qif! Pranoj të shoh, pranoj të tu me pa. Oh, oh. E po, e po, aman, e po. What, Tarzan? Ej, fjalët e urta kanë tabanin nuk je trim Se e vret filanin. S'bahesh burrë pse mëson duhanin As rahat me Një qatë video, psikopat. Ua. Ua, sa kam qesh, më doli tash i para. Prit të tregoj gjë të fort, prisni pak. Një sekondë të tregoj gjë të fort. Ua, qa pas kam bë ka, janë budallej këto, ore, janë janë të shmenur, me rob shpi do të laj, do të këto që bëjnë kështu janë debila, si ku i ka shku menja mër burqia, rob. Do përmenesh më mirë. Mos u mërzit. Njerëz janë njerëz. Robt të vlerësojnë. Kështu që. Ore! Ku je ore i manaj? Ku je o lali më i mirë? Nese tash i publiku. Ore, I love you lali. Je i mirë shumë. Tashi, po e fus pak e telefonin në kështu, që i bie në sleep mode, se duhet me fut pak në Ome TV dhe mos t'ju dalin emra tu lartë ju që jeni tu m'pa. Hajre mos shkruani Ome TV tashi se do filloj t'ju shaj. Me kë flet me SMS, po të the, moj ti sy jeshile, do ikësh ti moj kurv. Me kë fol me SMS, me kë fol me me dashurin, me kë me fol. Me kë me fol. Drejsh, se u mërzit, është mërzit, qa me i bë? Kurve sa tonë, pa i pra, do, me kë do me diti me kë jam të fol, unë po të them, me kë me fol. Ti do lapra syve, po ju, sër po, du pjellin e robëve tuj syve, po ikë se do ju shi rob, do ju shaj, po më lini rahat. Më lini rahat, kara. A duket mirë këtu? A duket mirë? Jo, a, s'kam si me lën telefonin, kam harru atë te makina. Prisni vetëm një sekondë çuna dhe goca, një sekondë ta marr që ka të mbajtësen e telefonit te makina. Tek sekondë erdhëm. Bëni pak like, mor, po çojeni 100.000.